Vajta me naçët na për stola, aty fillova të këndoja historin time. Ky ishte mesazhi ime, qa kam unë në shpine, a shasha kokaine. Ky ishte mesazhi ime, e kishte vetin mu në të i tha mu mos mbylle lesë se kanë ardhë çuna t'rinje. Ky ishte mesazhi ime, me kapele do të rrije, ishte fjala tavoline, i dham dorën gangsta zinje. I dham dorën gangsta zinje. Ky ishte mesazhi ime. E ktheva makinën me shpejtësi e ndjeva harmonie. Gogoli amortie, gogoli amortie. Kjo ishte historia, me hapat e mia, ku do të rria. Kjo ishte historia. Kjo ishte historia. Kjo ishte madhe historia, tregimin e bënë biologjia. Kishte madhe trëndafila. Kjo ishte historia, kjo ishte historia. E shikoja me shikonte, kishte frikë se mos e shpoja. Gogoli ta tregovi ku e mori. Bisedën pa masë ta lashë. Kjo ishte historia, kjo ishte historia. Nga shpia, por sa dal vazhdo dhe hecin në për trotuar. Shikoj naçët i dhe na bëj një bar. Kjo ishte historia, kjo ishte historia. Pengova me mira viktima duke lidhu dritat e shpia. Kjo ishte historia, kjo ishte historia. Po me dëgjove mua do bësh si mafia. Kjo ishte historia, Gogoli të tha. Gogoli të tha, rri mirë budalla se magjia njerë të ka. Gogoli të tha, rri mirë budalla se magjia njerë të ka, ka, ka.